Do vesh ta pimi kafe pastaj? Vetëm ne të dy. Tek për tek. Hajde. Një përballje titanësh. Hajde. Që tani? Që tani. Hajde. Ke 5G-ja vllai i madh, lutem, mund ta ndezësh pak ngrohëset, ke 5G-ja të lutem. Të lutem, më gjithmonë, me të lutem, me mirësjellje. Të thotë e gjithë kanina. E tunde siç e tund Selina. Tunde oj Selina, tunde. Vllai i madh, të lutem pak ngrohëse, të lutem. Tunde. Të lutem. Tunde. Tunde me Selina. Të lutem, na i nis pak ngrohëse. Moj bajam me 33. Dhe me bajam. Tani, a mendoni dhe ju, Angelo, që Yll e Limon? Po ti e di që s'është për ty. E ke kap. Bajloja. Po pra, po çfarë të mbaj lojën? Kam ndjekur Përputhen. E di për kë bëhet fjalë. Mbaj lojën. Hë. Më shkel syri, herë pas here. Më shkel syri. Mbrëm. Hë. Mbaj lojën. Po çfarë do të bëj me këtë gjën? Jam unë. Je ti. Po çfarë i ke thënë këtyre të gjithë? Jam unë. Me vërtet. Do me thënë jemi puthur bashkë. Po, po, po më them, çfarë problemi ka? Po jo të është. Po, problemi është që mu kush më kapi, ti duhet ma kishe thënë përpara, jo tani. Po mendoj që e kape. Po ça kapa unë, ne s'kena bo muhabet fare bashkë. Po thashë që, si më thua mua, nuk jam unë, andej për këtej, se më thua mua. Po mua nuk ma thanë që, mua më thanë. Gjithsesi, shkel syrin e po shih që jemi vetëm. E shikova pastaj, e kam parë një bisedë tonë vetëm dhe më pyeti Juela dhe i thashë. Po, folëm një gjë që e flasim vetëm ne dy, e dim ne dy dhe nuk do flitet kurrë. I the Juelës? Po. Mbam lojën. Po, po, më. Edhe me të tjetër. E ti ke thënë që je ti ai Kristi. Po. I soti ma. Kam më flitet bashkë lojën. Mirë, okej. Okej. Tash si përfundim se do e lemi me puthur apo si me Po, puthur? Jemi me puthur, okej. Do të kemi një kod kështu në tek përballë drejtorisë së policisë. Ke dyqanin? Ai thotë ka parë ke dyqanin.